do i rikthehem. Kë do isha nga Goals-i? Do isha Klean se mendoj që deri diku është material i nevojshëm, po shumë herë që ne të treja kemi tema për të folur, Klea është aty dhe thjesht është. Ti nuk e ndje shumë into, ose dhe për punën që bën, nuk është se ajo she loves goals, kupton? Ti mendon që ajo nuk e do goals? Nuk mendoj që e don kaq Po shumë si sa e unë, marr? se po flas për Po veten. si e marr, domethënë çfarë të dallon? Ose ma sa e përkushtuar, Po, si e marr? sa e përkushtuar jeti për atë gjë, sa Pra ti po thash fol, që nuk ose është e përkushtuar për Lërë goals. se një pyetje ishte, hajde. Ose pra po them, Po për në të dalë tërësi për- duke krahasuar me të tjera që mundohen pak më shumë të punojnë për Goalsin, pavarësisht se autorja merret sigurisht më shumë si për çdo program tjetër. Po. Klea është pak më indiferente kjo gjëja. Nuk mundohet. Nuk mundohet shumë për Goalsin dhe në momentin që ne të treja e bëjmë, një herë njëra, një herë tjetra pak më pak. Kupton thjesht. Kuptoj, po, okay. Po mendoj që gjithsesi Klea është shumë material i nevojshëm te Goalsi, se është ndryshe nga Ama ne. do të përkushtohet më shumë. Duhet përkushtohet më shumë te Okej. Goalsi. Ti dhe Ema.